Për shëndetit të gjithve, sot kjo video është shumë dryshe dhe unë dua të hy direkt në temë duke bërë dhe një pyetje. Do t'i besonit një dentist që nuk e ka uh, dhëmbët ose uh, atë estetikën e gojës nuk e ka të, të standarteve që në jemi mësuar për figurën e një dentisti, ose në qofë se ka një dhëm të rënë apo një dhëm të prishur. Do t'i besonit një parukjere e cila nuk i ka flokët të reguluara ose duke që nuk është pjesë e trendeve apo modeleve të reja. Besoj se 99% e kanë dhënë përgjigjen jo. Po e bëj këtë analogji thjesht për të shkuar direkt tek burimi që un kam shfrytzuar për të ndarë të gjitha këshillat, për të ndarë të gjitha ato njohuritë mbi dietën keto ose keto. Më thonë ju si e doni ta shqiptojmë më shqip apo anglisht. Keto mua më vjen më, më kollaj. Pra, më falni. Unë nuk jam dietologe, por kam një background në lidhje me fushën e shëndecis, sepse në shkollë, në stomatologi, në mësojmë që farë ushqime e shë kryojnë acidit, që ushqime e duhet të hamë, kush ushqime e kryojnë kavitetet, më të, dhe me thonë, ku është probabiliteti më i lartë për të kryuar kavitetet në goj, dhe ti mësojsh që farë do të trupi dhe që nuk pranon të trupi. Dhe, për të bërë historinë më të shkurëtër, burimi ku un kam shkuar për të martë të gjithë informacionin dhe atë që do ndaj me ju, është 1000% i sigurt. Jan dy doktoratë më të ndhenë në Amerikën e Veriut, të dy me eksperiencë të gjata uh, shkencore. Njëri ka 30 vjet punë shkencore që merret me studimin e trupave, merret me dietën specifikisht keto dhe me agjerimin e ndërmjetëm, mund ta quajmë kështu sepse uh, intermittent fasting është si uh, term uh, universal, po mua do mbëlqente përdore të përdoreja fjalën shqip. Do të thonë agjërimi i ndërmjetëm dhe më duket se jam e para që po e përdor këtë agjërimi i ndërmjetëm. Agjërimi i ndërmjetëm është ai motori që e bën dietën të funksionojë. Ndërsa doktori tjetër edhe ai ka 20 vjet punë shkencore që është i fokusuar mbi diabetin. Çfarë ndodh? Kito është si një frigorifer. Ktu kemi pjesën e ngryrjes, këtu kemi pjesën ku perimet e freskëta për të shkuar dhe të marrë imperimet e fresta, nuk këna duhet ko, është shumë e thjeshtë. Për të marrë, për shumëll, mishin që të gatuajnë, duhet të anëzjeri mjashtë, të lem dy orë të shkri, të shkoj në gjëndjen filestare dhe të gatuajnë. Kjo pritja dy orë është, në mënyrë figurative, figurative është ajgjërimi. Pra, duke pritur, akulli do filloj të shkri. E një ka analogji edhe për dhjamin që ndodhet në trupin tonë duke ndojnë të pangrën, neve jemi në atë stad të trupit, në atë proces që të quet kitosis, ku i ndyra fillon, jo i ndyra, dhjami fillon dhe shkrihet, dhe atë shkririn, atë ndetsin fillon e përdor për energjin e trupit të vetë. Pra, nga ana fizike, trupat ton, lëvizin, funksionojnë, sepse neve uh, djegim sheqerë, dhe më thënë është glukogeni, glukoza brënda trupit ton, që i jep energjin, është benzina, e thënë më shpë, më shqip, më pastër, më bukur. Sheqernat që përftohen nga karbohidratet, ku bëjmë pjesë, drithrat, frutat, perimet, sepse gjdo gjë ka karbohidrate, nuk duhet të bëjmë një manjak. Gjdo gjë, edhe kastraveci që është simbolika e perimes më të pastër, edhe kastraveci ka një sasit të vogël karbohidratesh. Pra, gjdo gjë që ne hamë, trupi e merë, e konsumon, e djegë, dhe atë ndezsi e përdor për të qenë aktiv. Ndërsa në keto ndosë e kundërta. Keto e merdhjamin e saj, do të thënë merdhjamin e trupit e përdor për energji, por dhe në të njëjtën kohë kur ne ham ato ushqimet e zgjedhura, kur ne do të ham yndyrnat e mira, mos harroni yndyrnat e mira që janë avokado, peshku, vaj ullirit, gjalpi i mirë, gjalpi duhet të jetë organik. Dume thë këto janë indurnat e mira, është si ato tutorials që bëjmë ne vajzat, që ve uh, atë zbardhusin e fityrës, do ve sh uh, bazamentin, nuk e di si që në shqip, the base, do ve më atë uh, moisturizer, pasaj fillon fondatina, pasaj fillon uh, blashi, peneli, dume thë në gjithë gjë fillon dhe bëhet me uh, shkallë. Dhe kito këtë ka, trupi do djegi dhjamin e ti, ndërko që i duhet ko, në qovë se ne nuk i lem ko, nuk do të aurisim trupin, sepse është një, një, një diferencë e madhe uritje dhe disiplin. Ne trupin do të afusim në disiplin dhe kitosis në anglisht quet ky proces, kur trupi do shkri dhjamin e ti dhe do të apërdori këtë diam për t'i dhënë energji vetë organizmit. Ndërsa shë qërënat, më përqen të me këtë shpreje, është si flaka e kashtës. Buf! Për një herë edhe pas tajtë, për tre orë, ti ndihështë si kur s'ken grënë gjë. Në me thënë, ha një bjurek, ose ha një co bjurek, jo një bjurek të tërë. <laughs> ha një co bjurek, ha një pjatë pasta, në djenë kënajtësi dhe vërtet nuk ka. E thënë në Shqipë edhe me slogane, janë një ta funit, <laughs> si që kam gjuar dhe shi në për social media. Dhe të s'jellin si vërtet kënajtësi, por aman nuk kanë atë um, kozgjatjen që ta mbajnë trupin dhe me nuk e mbajnë trupin të ngopur, nuk e mbajnë trupin të plot. Kjo ishte, dhe rëndësia e kësaj video, që kito është djeta e cila përdorë një proces, dhe këj proces është kitosis, ku dhjami në in, ndyrna tona në trup, fillojnë shpërbëhen, dhe kur kjo shpërbërje arrin një nëzetsi të caktuar, Kjo në do kthehet në energji për trupin tonë dhe në të njëtën kohë ne funksionojmë, Por nga nga tjetër që na intereson më tepër, ne do fillojmë do hulim ato kilet. Êshtë nësoj si ajë syngjerin që ose keni parasysh nga nga vizuale, që ka ato sythat e mdhejnë dhe ti kure shtryth, a i sa vjen dhe zvoglojt. Këto i bën kito trupit. Ka shumë teori, ka njërës që kur thua zdo ashkar, son wow, më të shfarë do ndodhi, du me thënë duket si një jojo e madhe. Por ju siguroj, është komplet e kundër ta. Një trup më të bukur, një lëkur më të shëndechme, një, um, një, një, një botë kuptim më të qartë dhe pozitiv, fillon e shikon botën me njyra, fillon edhe kolona, ose zora e trash pastrohet dhe unë do flasë një video tjetër për këtë gjë, fillon dhe pastrohet dhe ti funksionon për sëmbari. Vje një moment që ti do jesh për para një keku, do jesh për para një byreko ose qëfar do lojgje që tjesh, dhe nuk dojesh, oh, si do t'i rezistoj, absolutisht do shikosh dhe nuk do t'bëj pushtipje fare. Dua të përmën dhe fazat, 3-4 ditët e para, kur fillon kiton, do kesh dhimbje koke, do kesh edhe shenja gripi, në basi avës dytë, filon edhe pak ato uh, gritës e ti themi neve në Shqipë, kurse këtu është ajo, dhe më thënë, uh, moodi, mood, që fillon dhe ndryshon, Dhe gjithë gjë e vogël fillon edhe të bezdis. Ma di, unë kam një eksperiencë, uh, ishte pas javës e dytë, kur nuk arria do të më thënë të përshëndrohesha, gjithë gjë më dukeshe si kur më rëndon të mishpatula. Kaloj java e dytë, trupi i më shfutur në kito, kitosis dhe të gjithë ju që më ndishtni në Instagram, kam faqen time, Aurora, Visposht, Malsia, me shkronjat vogla fotografia është po e njëjtë si e kanalit. Shkoni atje dhe nuk ju mashtroj, nuk ju gënje, keni prova të vërteta ku mbien nga 300 deri në 500 kg. Së shpejti do filloj me porcionet e sakta, me të gjitha vaktet që kam ngrënë dhe un dua që të bëhemi bashkëstar të këtij udhtimi, dhe pse jo të bëhemi histori suksesi. Ju përshëndes dhe dëgjojmë me videon e radhës.